Cilat kanë qenë kërkesat e trajnerit Jean Denisulet? Kërkesat e trajnerit nuk ka pas ndonjë kërkesë madhe specifike. Do të thotë kërkesa e vetme që ka pasaj, ka dashur që ti shikoj disa ndeshje të përfaqësuesës. Normalisht në gandim trajnerit ka kërkuar një raport skautimi për të gjithë profilet e lojtarëve që i kemi. Ka dashur të di se cilët lojtarë të naturalizuar do t'i kemi në dispozicion. Dhe pas shikimit gjitha këtyre, ai ka arritur një përgjigje dhe përgjigja e tij ka qenë pozitive. Përveç pjesës së profileve të lojtarëve, pjesa e shtabit teknik do të jetë pikërisht e zgjedhur nga ai apo do të jetë pjesë edhe trajnerët që kanë qenë tek ose tek shtabi i trajnerit Rami Adar. Atëherë edhe këtë çështje kemi biseduar me trajnerin, do të thotë ne i kemi ofruar mundësinë që ai të zgjedh. Trajneri Shullek ka mundur lirisht që ta sjell ndonjë asistent të tij, mirë po kërkesa e tij ka qenë që ndihmë trajnerët e tij të jenë trajner kosovar, trajner lokal, trajner të cilët i njohin gjithë lojtarët shumë mirë, trajner që i njohin karakteret e lojtarëve, si edhe cualitetet e tyre individuale. Pas bisedime me të, trajneri ka kërku që shtabi teknik do të ndihmë trajnerët të qëndrojnë ata që kanë qenë, dhe pas përfundimit të këtyre ndeshjeve, ne do të ulemi, do të bëjmë një analizë me të dhe ai do të jap vlerësimin. Në qoftë se ai është të arsyeshme se dikush duhet të largohet ose dikush duhet të zaventsohet, atëherë patjetër se do ta bëjmë. Ka pasur diskutime edhe në lidhje me a ka pasur diskutime në lidhje me pagën, a do të jetë më e madhe se Rami Adar apo më e vogël. Kisha dasht me kjo çështje me qenë konfidenciale, mirë po jo, aty janë të dy. Do të thotë nuk është me thonë drejtën çështja e pagës për të ka qenë dytësore, nuk është se ai ka ardhur me ndonjë kërkesë se dua kaq ose kaq për të ardhur. Ka qenë shumë i drejtë për drejtë dhe arsyeja vetme pse ka pranuar të vi ta ushtoj Kosovën të jetë selektori i Kosovës ka qenë mundësia për të qenë pjesë e një përfaqësuese. Duke e ditur se ka qenë shumë vite pjesë e klubeve, do të thotë këtë e ka pasur si një mundësi sepse edhe angazhimi i tij nuk do të jetë do të thotë gjithkohës, ai do të jetë me ne në çdo FIBA Windows, do të thotë duke llogaritur pjesën përgatitore edhe të pjesëmarrjes. Edhe kjo do të jap mundësi atij që ndoshta jo tash, po ndoshta pas vitit të ri ose kurdo që ai gjen anashmend dhe ta trajnojë ndonjë ekip. Mungesa Drilon Hajrizit dhe ardhja në formë shumë e vonshme e Dardan Berishës, sa do të jetë problem për Kosovën? Kjo ka qenë një çështje diskutimi qysh në fillime, do të thotë qysh nga fillimi i muajit shtator, ku i kemi zhvilluar takimet me ish selektorin dhe mendim trajner, do të thotë siç e dini në gjitha këto ndeshjet e fundit, Drilioni dhe Dardani kanë qenë dy top performuesit më të mirë duke shtuar këtu edhe lojtarët naturalizuar Dominik Artis. Dhe fatkeqësisht do të Drilioni për shkak të gjendjes shëndetësore të tij e ka të pamundur të paraqitet. Gjithsesi ai do të jetë pjesë e jona, do të na bashkangjitet, do të jetë aty për ta përkrojë ekipën dhe Dardani po besojmë që do të jetë çështje e trajnerit se kur të vi, se si ai do ta vlerësoj formën e Dardanit, se si ai do ta vlerësoj se sa duhet Dardani të luaj dhe sa mund të performoj për këtë kombëtare. Gjithmonë do të thotë ne si shtet, ne si përfaqësuese, për ne nuk e kemi luksin që të na mungojnë dy lojtarë si Dardani dhe Drilioni. Mirë po ndoshta po vi ajo koha që ne duhet fillojmë mendojmë për gjeneratën e ardhshme, duhet fillojmë të fusim listë emra të ri. Kemi provu që pikërisht nga kjo, mirë po edhe nga dritarja e shkurtit, po edhe tash kemi tentu që t'i ftojmë disa lojtarë të ri, cilët janë pjesë përfaqësuese Suni Z, pastaj pas kthimit nga Amerika të lojtarit Ronuka edhe ai është shtuar aty, Dardan Kapiti vetë se ka një vit e gjysëm që është këtu nga Amerika, është bashkangjitë, po mendoj që ngadal po mundohemi t'i inkorporojmë disa lojtarë të ri, cilët duhet të vinë aty, po jo vetëm të vinë dhe të jenë pjesë e përfaqësuesës, mirë po ata duhet vinë aty me motivim plot dhe duhet fillojnë të marrin përgjegjësi.